për librin që nuk është i pari, apo jo Fjolla? Jo, njom, se libri është i dyti, dhe më thonë autoria libër, mirë po që është roman i parë, autobiografik, sepse libri parë ka qenë me poezi, kështu që është bo vjetë promovimi. Dhe fitoj libri vitit në pej? Po. Nuk është ashtu. Vetëm që u shkrua një libër, por morje edhe njohje, morje edhe qmim. Po, ka marrë qmim si libri më i mirë në qytetin e pejes, pastaj ka marrë qmim edhe në Gjakov si me një ndër poezit qmimin e publikut apo aty të ftuarve që ishin praneshën poete, poetesha. Dhe më thonë, kom pas suksese shumë në, me ato poezit e librit parë. Që që kjo ka qenë edhe një ndërshtysat kryesore që të vazhdoj tutje dhe pse jo të fillet edhe me romanin që veç sa doli njetë. Veç sa doli, sa ko të desh Fjolla që ta kompletoje? Njëmë zë kom fillu që nga viti kaluar, dhe më tha një vit e gjysëm, kom fillu si në fillem, fillemisht bëhet tregim, tregim i shkurt, mirë po duke ndarë në kapitoj, duke thellu pak më shumë, dhe më tha në ngjarjet e cilat veç i kisha. Ato ishin të mijat edhe e disha se qka du me shkru dhe qka du me paracit, atëherë filloj që të mlind ideja pse jo të bëhet roman edhe kështu që përfundoj edhe si roman. Një vit e gjysëm ka marrë ko, ka qenë, nuk ka qenë letë, sepse isha lidhat shumë, sa që kretë kohën isha me telefon në dorë, sepse gjithë libri është shkru në telefon. Në telefon, këto dhe ishta me ndoale, aja dikton dikujt, aja kemë në një mënyrë, shkruan pra në telefon. Shkruaj në telefon, tash falë teknologjisë me voiceover që ka iPhone-i, edhe na ka ndihmu gjithë, do më thonë, verbrive që ta përdorim vetë, qëfar do lëj aplikacioni, apo qka do që ne e kemi të nevojshme që ta përdorim. Nuk isha durim që t'ullna para kompjuteri, që ta shkruaj në kompjuter, mirë po vazhdimisht e kisha ofër vetës edhe në gjdo moment ka ndodhe dhe në gjysmë të natës që mu ka kujtu diqka dhe jëmë që edhe kom shkru. Për mua personalisht më vështirë do të ishte të shkruaja diqka në telefon, beso dhe idet më të thjeshta më letë, më vjet që t'i shkruaj në kompjuter, editimi edhe gjithë procesi. So e lëshme dhe konsumuese është, pëse më duket që dy fesh pun të merë, kur je duke punuar me telefon, sësa me kompjuter. Kështu është perceptimi im nga përvoja ime, por si është për ju? Në fakt, njëmë zë deri sa e kom përfundu librin, kom pas shumë pytje të tila, sa që ndë një herë të isha si është e mundë, në aden dikush mi perceptu kështu, mirë po tani që po pa, kom këtë pauzën, do më thonë pas promovimit, besom që nuk po kom durim mo as mesaj me shkru shumë të shkurt, e lene të filloj prap një roman tjetër, të shkruaj me telefon, sepse tani kom zbulu edhe një testatur që lidhet me telefon, që është shumë ma shpejt, për shembul, mi shkru shkrimet edhe qka do që unë të përdori. Mirë po që dëshira për marë libri këtu ku është, gjdo heraj mendimi për që ditën e 21 shtatorit, nuk e kam dje lodhje, nuk e di, po tash po e ndjej. Motivi nuk të kalion të ndish lodhjen. Tash pas fillon gradualisht e mendon edhe ndjen. Tash po i bëj, unë ato pytje që mi kam bot e tjerë, tom si kam pos durim, si kam mujt, si po, ja që, ja arrita. Ja ka arrit, plus nuk është një libër i shkurt, është kogja volumjoz, sepse librat nuk duhet t'i shohim me faqe, duhet t'i shohim me përmbajtjen, por vështërsit në të cilat ju kaloni, atëherë edhe kjo është shumë e rëndësishme, 245 faqe i ka libri që është kogja volumjoz edhe kogja pun për ta shkruar. Në qeshet me thonin e nanes, kër e pa spari librin, sa është voluminoz, ta nanë, ti tha si me jetu 90 vjeç, tha edhe dikush nuk ka.